Atëherë, le t'ju tregoj se si mundet të krijoj një llogari në Kahoot dhe se si mund të krijoj një test. Si fillim fare, do duhet të jeni në Google, i kam. Duhet patjetër që të logoni me emailin tuaj, pra këtu të jetë emaili juaj, pra çfarë emaili keni. Dhe në pas, le të shkojmë në Kahoot. Po këtë herë do të shkoni tek kahoot.com. Në momentin që shkoni tek kahoot.com, klikoni në faqen kryesore dhe çfarë bën? Për të gjithë ata që kanë për bëj një accept all cookies, për ata që kanë një adresë email, pra që kanë hapur një llogari të mëparshme, mund të klikoni tek butoni login. Ata që e kanë për herë të parë, thjesht kliko në sign up free, pra në këtë butonin jeshil. Po selektoj përsëri accept all cookies. Do shikoni tani çfarë tipi akaunti jeni. Pra jeni profesionist, jeni teacher, jeni student, apo jeni family and friends. Po klikojnë student. Le të vendosim disa të dhëna, këto mund të vendosni edhe jo reale. Po vendos diçka jo reale këto. Pasi bëj plotësimin e datë lindjes, po vendos continue. Po klikoj dhe të vendos emrin, pra username. Po vendosi username. Ju mund të vendosni emrin tuaj. Për shembull vendos Elidon Mema. Po vendosi numër 88. Nëse do të bëj continue, shpresoj që ky të jetë i lirë. Pra ju do vendosni emrin, mbiemrin tuaj dhe një numër, shikoni, dhe do bëj continue. Më pas, më kërkon që të vendos emailin dhe passwordin. Atëherë po vendos email. Atëherë po vendos këtë emailin që kam këtu. Kodim. Ju do vendos emailin tuaj. Kodim. Ok. Po vendos passwordin. Pra këtë do jetë passwordi i emailit tuaj. Do çekoni që po unë jam një person, ose më këndshëm fare do ishte që t'i linim fare këto e të bënim këtu fare, pra continue with Google. Pra i harroni fare këto, mos klikoni këto, po kliko poshtë që thot continue with Google. Në momentin që thot continue with Google, ajo të jep mundësinë që ti të selektosh emailin tënd që ti ke këtu. Nëse emaili jot nuk ndodhet në këtë listën këtu, përdor use another account. Atëherë unë po çekoj emailin tim. Më pas të nxjerr një info dhe thjesht klikon mbi butonin continue. Atëherë, mbas disa sekondash, llogaria hapet. Nëse do që ta ruash atë, mund ta sejvosh, nëse je në kompjuterin tënd. Nëse nuk je në kompjuterin tënd, mund t'i bësh never. Nëse unë jam në kompjuterin tim, po i bëj save. Dhe po e heq X. Ndërkohë tani po thjesht po bëj continue with, ose mund të dal dhe jashtë. Por gjithsesi po klikoj këtu te continue dhe kam kjo shpamje. Pra kjo është llogaria që kam hapur në Kahoot. Ok, nëse ju doli për të luajtur, mund t'i bëni back. Pra. Ok. Le të fillojmë tani se si mund të krijojmë një lojë, pra të krijojmë një quiz. Do shikoni butonin create. Këtu zgjedhim Kahoot. Në momentin e Kahootit, thjesht kliko që ta kemi. Të gjitha këto po ta shikoni janë pak a shumë janë si me lekë, domethënë këtu po pat këtë lloj stari, këtë yllin, këto janë gjëra për me lekë. Kliko thjesht të bardhën, pra ta kemi bosh. Po vendos në fillim fare titullin e testit
vendos një test, për shembull, vendos një test të personazhet dhe ose mund ta lë private ose mund ta lë publike. E keni vetë në dorë. Thjesht po lë publike. Po bëj dal. Le të filloj tani me pyetjet me radhë. Le të vendos kërkesën e parë. Për shembull, kërkesat ju zgjidhni vetë. Për po vendos një kërkesë. Kush ishte princesha Diana? Dhe po këtu po vendos disa alternativa. Pra, mund të vendosësh 4 alternativa, mund të vendosësh 2 alternativa, e keni vetë në dorë. Të zëm, ishte mbretë. Mundësisht i bëni kështu me këto. Resha e Spanjës. Ja është ALT 107. Po themi një version tjetër. Këngëtare. Një version tjetër. Po i them princesha e Britanisë. Po që se kjo është e vërtetë, unë po klikoj tek këtë tikun këtu. Pra po e checkoj. Edhe po jap në një tjetër aktore. Okej, pra këto janë 4 versionet. Dua t'i lëj një kohë, një time limit, për shembull, i them për 30 sekonda, dhe llojin e pikëve mund ta lë standarde, do të thotë që ai të marrë një total pikësh, mund të lë do të thënë duplikant, do të thënë që nëse ai fiton këtë lloj pyetje, mund të marrë 2 fish pikëve, ose mund ta lë me no points në formë mori që ai mos të marrë asnjë pikë. Gjithsesi unë po lë duplikant këtë. Nëse dua të krijoj një tjetër, mund të bëj new, por nëse dua të vendos foton e Dianës, mund të veproj kështu. Nëse klikoj te plusi këtu dhe të gjitha këto pjesa këtu e imazheve janë për me lek, unë po klikoj në pjesën e poshtme dhe vendos Diana. Po shkruaj një fjalë kryqe Diana. Po ta shikoni nëse ju del princesh Diana këtu, mund ta klikoni sipër saj. Ja urdhra, doli princesh Diana. Për kjo është një lloj forme. Nëse mund ta bëni edhe crop. Ideja që ja, të lini vetëm këtë pamje kështu dhe u bëj save. Edhe shikojmë. Ndërkohë, nëse foto nuk e gjeni, mund të ketë dhe mënyra të tjera. Për shembull, zëmë sikur foton nuk e gjetet dot në pjesën e searchit të Kahootit, por mund të veprojmë kështu. Zëmë sikur e kisha në këtë moment. Po shkoj në Google dhe po shkruaj princesh Diana. Okej. Po lë në kategorinë e fotove dhe nëse do klikoj double click këtu, pra double click këtu dhe mund të minimizoj të tjerat. Tani, kam pamjet e ekranit dhe zëmë se më pëlqen njëra nga këto fotot. Ja zëmë pëlqen kjo foto këtu. Mund ta marr këtë me tërheqje dhe thjesht dhe e vendos në desktop. Dhe shikoni se si erdhi fotoja. Më pas, bëj përsëri double click, pra kjo këtu bën double click e bën më të vogël dhe double click e bën më të madhe. Nëse do më duhet të sjell foton, klikoj te ky plusi këtu. Shkoj upload media dhe bëj upload media. Foton e kam lënë në desktop, ja, klikoj te butoni desktop. Shikoj foton e Dianës, e kam këtu, dhe po bëj open. Pres disa sekonda dhe ja erdhi fotoja. Pra këtë gjë do ta bëni në momentin që ju nuk arrini dot të gjeni fotot tek libraria e Kahootit.
Për të krijuar një tjetër, bëni një njo, atë mund ta zgjidhni te pjesa njo, mund ta ndani si kategori quit ose true dhe false. Njësoj është. Mund të japim një quiz, për shembull, po them sa bëjnë, me themi sa bëjmë, mund të marrë një funksion, për shembull, ose mund të them kështu, ja, po marrë një function. Kuti dysh, vendos dyshi në fuqi të dytë. Do të që bën 4, u bëj insert. Ja më doli kjo pamje këtu. Pra 2 në fuqi të dytë. Atë jap alternativat. Është 4, dhe bëj të vërtet. Është 2, është 0, apo është apo është 1. Nëse ju këtë nuk e keni marrë si koncept, mbeni gjëra të thjeshta. Nuk po thot njëri të bëni fix këtë që thashë. Mund të lini dhe kohën. Dhe nëse duket pyetje vështirë, mund ta lëni duplikat. Më pas mund ta sejvoni dhe bëni done. Nëse do duhet që ti të shkosh përsëri dhe të bësh atë. Po i kaloj që këte x këtë. Ja,